Media italiane Rai News i ka kushtuar një artikull të gjatë mafjes shqiptare. Vincenzo Musacchio, kriminolog, jurist, në një intervistë për Rai ka dhënë detaje se si është bërë mafja shqiptare, gjithnjë më e pranishme në shtetin italian. Sipas ekspertit, mafja shqiptare është shumë e ngjashme me atë të Ndraghetës, ndjek rregulla strikte të heshtjes dhe ka kod besën. Musacchio nënvizon lidhjen e mafjes me politikën dhe gjyqësorët në Shqipëri, si dhe blerjen e votave me paratë botës së krimit. Në 5 vitet e fundit, organizatat kriminale shqiptare kanë arritur të zgjerojnë perimetrin e pikave të aksesit ndaj drogës, që përmban të ardhurat e tyre kryesore ekonomike, me prani të vazhdueshme të verifikuar në vende si Hamburgu, Valencia në Spanjë, me një dikim më të madh në Britani. Ata janë kontakte në portet e Belgjikës dhe Rotterdamit, në të cilën borin ngarkesat nga Amerika Latine. Ata janë të pranishme në shumicën e shteteve anëtare, duke krijuar shpesh aleancë me mafiozët e këtyre vendeve. Mafia shqiptare shumë e ngjashme me Ndraghetën ndjek rregullat strikte të heshtjes. Ka një kod nderi që ata e quajnë Besa dhe për shumë shqiptar është ende kodi më i lartë etik në vend. Besa në shqip do të thotë nder, por mafiozët konsiderohen një kontratë e pasgjithshme që zgjidhet vetëm me vdekje. Sot mafiozët shqiptare përdorin Besën si pak gjaku. Ata betohen për besnikërinë ndaj organizatës me çmim jo vetëm të jetës së tyre, por edhe të familjarëve të tyre, pasi janë vendosur drejtuesit. Urdhat u jepen ushtarëve. Struktura e tyre organizative është ngjashme me atë të Ndraghetës dhe përbohet gjithmonë nga një grup familjesh të lidhura me gjak. Shoqata mafioze është pothuajse e padepërtueshme. Ai tha se nuk ka asnjë bazë strategjike. Në Tiranë janë të paktën 3 organizata kriminale të strukturuara, shumë të fuqishme, që e kanë nisur aktivitetin e tyre kriminal në regjimin komunist dhe kanë arritur të rezistojnë dhe me rënien e komunizmit, më pas janë forcuar shumë në lidhjet e tyre të korrupsionit me politikën dhe biznesin vendas. Në Shkodër besohet se janë të paktën 4 klane të mëdha mafioze që janë të përfshirë në aktivitete të ndryshme kriminale. Këto 4 familje kryesisht merren me trafikun e drogës, armëve, organeve dhe qenieve njerëzore. Ndërsa në Durrës shumë grupe kriminale nga i gjithë vendi kanë investime në sektorin e turizmit dhe qyteti në kohët e fundit shërben diku si pikë takimi apo si strehë për shumë të arratisur. Ndërsa në Vlorë kanë zënë rënë shumë familje mafioze, si Çaushi, Kakami dhe Gaxhaj. Në Fier, organizatat kriminale merren kryesisht me zhvatje dhe trafik armësh dhe janë ndër grupet kriminale më të sofistikuara në historinë e tranzicionit politik në Shqipëri. Në Berat, krimi organizuar ka investuar në turizëm prej shumë kohësh dhe vazhdon të jetë prezent edhe sot. Ndërsa në Elbasan ka grupe kriminale me konflikte të forta me njëri tjetrin. Nuk është rastësi në fakt që në vitet e fundit vrasjet janë rritur ndjeshëm, duke treguar kështu se qyteti Elbasanit është një nga pikat më të nxehta ku aktiviteti mafioz është ende i pranishëm, me gjithë shmontimin e dy bandave famkeqe të Mandeles dhe Tanka Teshit. Por çfarë roli luan mafia në korrupsionin e Shqipërisë? Shqipëria është një rast unik në Europë, pasi shumë trafikantë nuk janë të jashtëligjshëm në periferi të shoqërisë, por kanë lidhje me klasën politike dhe shpeshherë kanë bashkëpunim me forcat e rendit dhe ato gjyqësore, të cilën në teori duhet t'i kundërshtojnë. Nuk është rastësi që Transparency International e tregon Shqipërinë si vendin më të korruptuar në të gjithë zonën e Ballkanit. Parlamenti dhe qeveria ndoten nga mafia dhe të ardhurat nga trafiku i drogës janë një pjesë thelbësore e sistemit ekonomik dhe politik. Mënyra më e mirë për të siguruar votat e njerëzve është që t'i paguajnë ata me para në dorë, dhe burimi më i mirë i prodhimit të parave vjen nga droga. Le të flasim për aleancat kriminale të kësaj mafie. Ne dim se ka një marrëdhënie solide me Ekuadorin, por pse Ekuadorin? Ka shumë arsye pse mafia shqiptare e ka zgjedhur Ekuadorin si qendër të biznesit të saj. Kryesisht është një zonë lirë, rradhëherë në dritën e vëmendjes ndërkombëtare. Pastaj kufizohet me Kolumbinë, ka një korrupsion të përhapur në vend dhe për këtë arsye shqiptarët shpeshherë blejnë policë dhe gjyqtarë atje. Megjithatë duhet thënë se klanet shqiptare kanë lidhje në të gjithë zonën e Amerikës Latine dhe kjo falëndërmjetësit të Ndraghetës. Por çfarë marrëdhënies kanë ata me Afganistanin? Sipas UNODC-s, shqiptarët janë të përfshirë jo vetëm në tregti, por edhe në transport dhe logjistikë. Ndërsa heroina po kalon nga Afganistani në Europë përmes Ballkanit, shqiptarët tashmë po punojnë për të ndërtuar një urë me talebanët. Klanet shqiptare kontrollojnë gjithashtu portet e tyre, ato të Kroacisë, Malit të Zi dhe Slovenisë, në Adriatik dhe i përdorin për trafik droge nga Afganistani në Europën perëndimore. Por si lidhet ajo me Ndraghetën? Gjithmonë është thënë se ata janë nështruar Ndraghetës, por me kalimin e kohës mafiozët shqiptarë
Fal trafiku të drogës sot punojnë në pozitë të barabartë me kalabrizët. Organizatat mafioze kanë kuptuar se lufta nuk është e nevojshme dhe për këtë arsye ato bashkëpunojnë me njëra tjetrën, në mënyrë të vazhdueshme dhe me qëllimin e vetëm për përfitime ekonomike reciproke. Ku vepron më shumë mafia shqiptare në Itali? Tashmë ata janë vendosur në çdo pjesë të territorit italian, nga Lombardia në Molise. Fal trafiku të drogës, qënjeve njërzore, organeve dhe armëve, ata po zgjerojnë gjithnjë më shumë. Pulja tashmë është një treg i ri i lulëzuar. Ku investohen të ardhurat e veprimtarisë kriminale? Në Britani dhe në Itali në bursë, pjesa më e madhe e të ardhurave nga droga reinvestohet në projekte ndërtimi dhe turizmi në Shqipëri dhe përdoret për të ndikuar në politikë dhe financuar korrupsionin. Aktualisht mafia shqiptare po planifikon të pushtojë dhe vendet nordike, ku çmimi i drogës, kryesisht të kokainës, mbetet i lartë dhe aksesi është më i kufizuar se në Europën Perëndimore. Australia është një shembull i gjeografisë që nuk është pengesë për trafikun dhe tregtinë e drogës. Pasi portet e Amerikës Latine në Bregun Perëndimor janë përdorur për ngarkesat në këtë vend, së fundmi ata pastrojnë paratë tyre të pista edhe në Emiratet e Bashkuara Arabe. Në këtë drejtim besoj se hapi i parë është bashkëpunimi ndërkombëtar me vendet e origjinës. Duhen kundërmasa efektive si për shembull përgjimi dhe konfiskimi i aseteve, prej të cilave tani për tani thuajse nuk kanë. Do jetë shumë e vështirë të luftohet efektivisht mafia fuqishme shqiptare, pasi drejtuesi e organizatave të shumta do të imponojnë ligjin e tyre jo më me dhunë, por me forcën e parazë dhe të korrupsionit. Nëse ndërgjësohemi për këtë fenomen kriminal, gjithmonë në rritje, rezultatet jam i sigurt se nuk do të vononin më shumë, tha Vincenzo Musacchio, kriminolog dhe jurist, në një intervistë për Rai News.